Përshëndetje, në këtë video jemi përsëri në kapitull gjeometrie për klasën e 9 dhe mësimi i parë teorema e Pitagorës. Atëherë, që të flasim, themi dhe kuptoni teoremen e Pitagorës, çdo nxënësi patjetër i duhet të kuptoj, në qoftë se s'mban mend, ose merret sot për herë të parë, koncepti për trekëndshën këndrejt. Kujtojmë që një trekëndësh që plotëson një kusht që njërin nga tre këndët e tij e ka të drejtë, pra gjysma e këndit shtrirë ose 90 gradë për bërë të lidhjen, unifikimin e këndit të drejtë me konceptin, ky trekëndsh quhet këndrejt. Pra dhe herë trekëndshi që ka një kënd të drejtë automatikisht është trekëndsh këndrejt. Te trekëndshi këndrejt që kemi në figurë ABC, po ke çdo trekëndsh këndrejt, kuptohet, njëra nga brinjët quhet hipotenuzë dhe vetëm njëra, ndërsa dy brinjët tjera janë katete. Hipotenuzë me përkufizim quhet brinja që ndodhet përballë këndit të gjerë, të drejtë, se thash gjerë, lapsus. Pra dhe i herë, ke trekëndshi ABC, ne kemi pranuar që këndi C është i drejtë dhe ky është simboli i këndit të drejtë. Në qoftë se marrim brinjën AB, brinja AB është përballë këndit C. Çdo me thënë që është përballë, nëse ne pozicionohemi në këtë pikë, ne e shikojmë përballë këtë brinjë. Ndërsa dy katetet, njërin e shikojmë majtas dhe njërin djathtas. Atëherë, AB-ja, ke ky trekëndsh është hipotenuzë. Kështu që në çdo trekëndsh, në çdo figurë, juve hipotenuzën e gjeni sipas këtij standardi. Shikoni cila brinjë është përballë atij këndit të drejtë. Por duke menduar ju që jeni në atë vend. Tani, kuptohet që në këtë trekëndsh, dy brinjë tjera, pra AC-ja dhe BC-ja, janë katete. Gjithashtu, këtë trekëndshi këndrejt, dy këndet tjerë, përveç atij që është 90 gradë, janë të ngushtë. Pra këndi A është automatikisht më i vogël se 90 gradë dhe këndi B është më i vogël se 90 gradë. Nëse bëjmë një analizë të hollë logjike, themi që këto katetet, këtë trekëndshi këndrejt, janë brinjët që janë përballë këndeve të ngushtë. Por, kemi edhe versionin tjetër që katetet janë dy brinjët që formojnë këndin e drejtë. Pra këndi i drejtë, këtë trekëndshi këndrejt ka për brinjë katete. Tani, në qoftë se gjatësinë e segmentit AB, pra të hipotenuzës, e shënojmë me C, është një marrëveshje që brinjët që janë përballë kulmeve marrin si emërtime shkronjat e kulmeve, por të vogla. Do me thënë, tu duhet jetë C e madhe e shtypit, tu është C e vogël e shtypit. A është brinja që ndodhet përballë kulmit A dhe B është brinja për kateti përballë kulmit B. Edhe i herë, A-ja e vogël, B-ja e vogël dhe C-ja e vogël shprehin gjatësitë e këtyre segmenteve dhe këto gjatësi duhet të jenë të matur patjetër me të njëjtën njësi matje. Pra ABC-ja janë numra, po njësitë matëse të tyre janë unike, e njëjta njësi, s'ka rëndësi çfarë, po e njëjta njësi. Pasi është dhënë ky material para përgatitor, atëherë kemi të drejtë të formulojmë dhe të merrni konceptin e teoremës Pitagorës, që faktikisht është shumë e thjeshtë, por fatkeqësisht në për shkollat tona, kot kthehet në teoremë të vështirë. Atëherë, teorema e Pitagorës me fjalë thuhet kështu. Në çdo trekëndsh këndrejt, pra teorema e Pitagorës thotë vetëm në trekëndsh këndrejt. Kujdes, pra fillon me në çdo trekëndsh këndrejt. Katrori i hipotenuzës së tij është numerikisht i barabartë me shumën e katrorëve të kateteve të tij. Kështu formulohet teorema me anë të fjalës, pra pa përdor barazimin, edhe herë pra. Në çdo trekëndsh këndrejt,
katrori i hipotenuzës është numerikisht i barabartë me shumën e katrorëve të kateteve. Atëherë, po ta konvertojmë në barazim si pas simbolikës që përdorëm tu, për këtë trekëndsh, kjo fjali që thamë ne, shkurt shkruhet kështu, C katror. C katror është gjatësia e hipotenuzës katror ose katrori i hipotenuzës. Është i barabartë, thamë, ja barazimi, me shumën, ja shuma, e kujt e katrorëve të kateteve, ja katrori katetit, ja katrori katetit tjetër, pra katetit A, katror dhe katetit B në katror. Atëhere, nxënësi, pra, fundja funit, do mbaj mend, në qoftë se se mban mend me fjalë, mban mend me figurë, barazimin, po jo barazimin kot, barazimin si pas figurës. Atëhere, si pas figurës atje, thot teorema Pitagorës, C-ja në katror, është pa tjetër e barabartë me A katror plus B katror. Atëhere, marrë një shembull shumë të thjeshtë, se jemi ke fillimi i mësimit. Në qoftë se unë kam një trekëndsh këndrejt, pra A, B, C, i cili këndin e drejtë ka në B, sepse kështu është dhënë figura, dhe unë dua të gjej X-in. Atëherë, këtu tashmë nuk bëj gabim që të them C-ja në katror, se C-ja si pas saj i takon tu. A-ja i takon tu, B-ja këtu. Por, unë lidh atë që hipotenuza në katror, pra kjo është hipotenuza, në katror, X-i në katror, thot teorema Pitagorës, është e barabartë me 5 katror plus 3 katror. Pra, X-i në katror, baraz me këtë në katror plus 3 katror. Atëherë, X-i në katror, barabartë me 25 plus 9. Pra, X-i në katror, baraz me 34. Po X-i, atëherë kur kemi folë për ekuacionet, ose për rënjën katrore, kemi thënë që numri që në katror jep 34, ne s'kemi thënë fix për 34, po në përgjithësi për një numër, gjendet duke marrë rënjën katrore të ati numri, por këtu vetëm rastin kur X-i është pozitiv. Pra, ju keni thënë që rënja katrore 34 ka 2 rezultate, ti do marrësh X-in plus rënja e 34-ës. Sepse X-i përfaqëson gjatësi dhe gjatësia s'mund t'jetë kur negative. Kështu që rënja e 34-ës tashmë me makinë llogaritse del një numër. Ky numër është i përafërt, pra në qoftë se ne vazhdojmë me procesin e nxjerrjes rënjës, që do dalë kuptohet 5 presje ca, ne aty do përdorim shenjën përafërsi. Ndërkohë që se saktë është të lihet rezultati kështu. Tani, një ushtrim, mini ushtrim. Kemi një trekëndsh atje dhe thot brinjët e tij janë sipas figurës 10, njëra brinjë është 3 dhe brinja tjetër është e. Gjeni thot e-n. Çfarë do bëjmë ne? Së pari ne do diktojmë që kuptojmë që ky trekëndsh ka simbolin e këndit drejt dhe këtu është kulmi i këndit drejt, pa çka sa ai nuk ta emërton fare me kulme. Dhe ju kuptoni që për këtë trekëndsh teorema e Pitagorës do shkruhet 10 në katror është hipotenuzë baraz me katet katror, që është 3 në katror, plus e në katror, që është kateti tjetër në katror. A së kuptut? Edhe herë. Pra, katetin katror, e katror, plus katetin katror, 3 në katror, baraz me 10 në katror. Teorema e Pitagorës e zbatuar. Dakord? Tani, ky barazim na jep mundësinë që të gjejmë e në katror dhe në fund edhe e-n. Atëherë, e në katror, 3 në katror tashmë besoj e dini që jep 9 dhe 10 në katror baraz me 100. Pra, e-ja në katror, ekuacion është ky tani, i panjohur është e-ja, e-ja në katror, çojmë 9 në 9 tjetër, 100 minus 9. Pra, e-ja në katror baraz me 91. E-ja është plus rënja katrore 91-shit.
përsëri i njëjti problem, këtu eja merret vetëm njëri rezultati rrënjës për arsyeën e thjeshtë sepse eja, ashtu si dhe x-i para 2 minutash, është numër pozitiv, sepse eja përfaqëson gjatësinë e brinjës trekëndshit, e cila është gjithmonë numër pozitiv. Gjithashtu rrënjën e 91-shit ju nuk do ta gjeni fiks asnjëherë, sepse kemi thënë dhe do mësoni edhe në gjimnaz që rrënja e 91-shit është numër iracional, që do thotë është i pafundëm dhe ne nuk e gjejmë dot. Në çdo version që mundohemi ta shkruajmë është thjesht për afrim. Pra gjithmonë shoqërohet me një gabim. Për afrimet kuptohet që kanë edhe margjen e gabimit. Kështu që në këto dy raste juve thjesht po merrni konceptin e teoremës Pitagorës. Më pas, për ushtrime të nivelit më të vështirë, kuptohet do shoqëroheni me video të tjera. Miro takofshim. Këtu keni dy problema ku aplikohet, pra zbatohet teorema e Pitagorës. Problema parë, na jepet një trekëndësh dy brinjëshëm, i shoqëruar me figurën, ku njohim vetëm hipotenuzën. Të tillë problema do keni shpesh dhe mësoni teknikën e zgjidhjes tyre. Gjeni thot brinjët e trekëndshit. Atëherë, figura, trekëndshi dy brinjëshëm, këndi drejt në kulm, pra x janë brinjët e trekëndshit dy brinjëshëm, që i quhen katete në këtë rast sepse trekëndshi është këndrejt. Pra, për trekëndshin dy brinjëshëm, ju e dini që janë brinjë anësore, por janë katetet e trekëndshit këndrejt. Pra, trekëndsh këndrejt dy brinjëshëm, fiksohen mirë. Tani, këtë thot gjeni katetet, ju e kuptoni që po gjedhët njërin, keni gjedhë dhe tjetërin, sepse e dini që trekëndshi është dy brinjëshëm. Për këtë, pra për gjithë katetet e trekëndshit dy brinjëshëm kur dini hipotenuzën, do zbatoni teoremën e Pitagorës. Pra, gjithë problemi është që nxënësi tani po e fikson mirë teoremën e Pitagorës sipas figurës, jo përmendsh. Përmend që di a katror plus b katror baraz me c katror. Por nuk është puna që ne ta themi teoremën e Pitagorës nëpërmjet alfabetit, duke marrë 3 shkronjat e para. Por, katetin katror plus katetin katror jep hipotenuzën katror. Kjo është thelbi. Atëherë, sipas këtij barazimi, duke ushtruar këtë figurë, kemi x katror, njëri katet, plus x katror, kateti tjetër, baraz me hipotenuzën katror. Kaq ka në thelb teorema e Pitagorës. Tani, vazhdimi i ushtrimit. X katror plus x katror, si që dim janë monome të ngjashme, dhe ju i mblidhni dhe jep ekuacionin, pra jep barazimin 2x katror baraz me 225. Pra x katror plus x katror jep 2x katror, 15 her 15 bëjnë 225 për ndonjë që se kuptovi. Tani, për gjetë x-in, ju fillimisht do gjeni x-in katror. Dhe për gjetë x-in katror, këtu do pjestoni dy anët me 2. Pra, si gjithmonë, kur pranë x-it apo x-it katror keni koeficient, pjestimi me 2, kur është 2, pjestimi me 3, kur është 3, e bën atë 1. Pra, pjestohet me koeficientin. Dhe del 2x katror përmbi 2, baraz me 225 përmbi 2. Pra, x-in katror, 225 përmbi 2 bëjnë 112.5. X-i është sa rrënja pozitive e 112.5-ës. Pra, juve e dini që x-i është pozitiv dhe ke rrënja që nxirrni, nuk i merrni të dy rezultatet, po merrni vetëm numrin pozitiv. Pra, x-i lihet kaq, për arsyeën e thjeshtë se rrënja katrore e numrit 112.5 është numër i pafundëm dhe saksia më e madhe nuk është kur ne përdorim makinën llogaritse. Saksia më e madhe është kjo. Kuptohet pra
vetëm një vlerë, sepse ju tashmë në rrejnë katrore, kur e kemi shpjegu dhe mësuar, keni thënë ka dy vlera, një pozitive dhe një negative. Vlera negative në këtë ushtrim nuk pranohet, sepse i jemi të përshtatur me ushtrimin. X-i është gjatësi e brinjës trekëndshit dhe gjatësia e brinjës trekëndshit nuk mund tjetë kurse si numër negativ. Problemi këtu mbaron. Tani, po këtu ka marrë dhe një problem tjetër, i cili thot kështu. Spiralja mund të ndërtohet thot duke rënditur një trekëndër shkëndrejt si në figurë. Atëherë, konkretisht, merret ky trekënd që këndrejt me brinjë 4 dhe 2 dhe kuptohet që jep hipotenuzën që në figurë është PR, pra trekënd që është R, P, Q, trekënd shkëndrejt. Tani, këtu ke hipotenuza e të parit shndërrohet në katet, duke heq një pingulle nga pika P me gjatësi po 2, sa që ishte kjo, ky kateti që R, që P. Atëherë PS-ja është 2, të ka thënë figura, o thjesht po e komentoj, dhe kateti tjetër tashmë është kjo hipotenuza që është si segmenti PR. Pastaj, procedura vazhdon, merret një hipotenuzë re, ke ky trekënd që përsëri këndrejt, se thamë që ky ishte pingull, dhe ky kateti për këtë trekënd që është hipotenuzë për këtë trekënd, i hiqet një katet tjetër dhe përftohet së kjo RT, e cila është hipotenuzë për trekëndin RST. Me këtë figurë, thot, më gjej ypsilonin. Të dhënat janë vetëm 4, 2 dhe këto katetet gjithë nga 2. Atëherë, zgjidhja. Kuptohet që ky ypsiloni është hipotenuzë në këtë trekëndin këtu. Dhe ypsilonin katror do jetë me këten katror plus ten katror. Mirë, po kjo nuk dihet. Nga ana tjetër, RS-ja në katror është e barabartë me këten katror plus ten katror prap nga teorema e Pitagorës. Mirë, po kjo s'dihet. Po këte ne kemi shans ta gjejmë. Atëherë, gjetja bëhet tut të trekëndshi RCP. Pra, si e filloj unë ushtrimin, një version. Them, të dhënat ke ky trekënd më çojnë që PR në katror, në bas teoremës Pitagorës, pra mos harroni gjithmonë teoremën e Pitagorës, zbatojmë. PR në katror plus QR në katror. Pra, PR në katror, barës, me këten katror plus ten katror. I zëvendësojmë dhe del PR në katror, 4 në katror plus 2 në katror, PR në katror, 16 plus 4, PR në katror, 20. U gjetë PR në katror. PR nuk e gjej fare, sepse është humje kohe dhe nuk do përdoret. Atëherë, ke trekënd që RSP, RS-ja në katror, është e barabartë me PR katror plus PS katror. Pra, për të gjetur katetin e këtij trekëndshit fundor, ne gjejmë hipotenuzën e trekëndshit të mesëm, SR. Atëherë, SR apo RS në katror, PR katror plus PS katror. PR në katror ti e ke këtu gati Z, pra ne thamë nuk e gjejmë PR në kot, humje kohe. Atëherë zëvendësojmë direkt që RS-ja në katror 20 plus 4. Pra, RS-ja në katror 24. Përsëri, i njëjti fenomen, nuk e gjejmë SR-n fare, sepse s'duhet, na duhet në katror dhe në katror e përdorim direkt. Atëherë, vim ke momenti final. RT-ja në katror, ose ypsiloni, që kërkohet, e kuptoni, besoj, do jeti barabartë me, si që kam shkrujt, RS në katror plus ST në katror. Përfundimi, RT-ja në katror, 24 plus 4, RT-ja katror 28, por RT-ja vlera pozitive e rrënjës katrore të 28-ës. Atëherë, RT-ja del 4 herë 7 në rrënjë katrore, rrënja katrore 4-ës është 2, mund të shkruni dhe 2 rrënja e 7-ës.
atëherë y është kaq, 2 herë rrënja katrore e 7-ës. Këtu problemi mori fund. Pra e përmbledh dhe i herë, nëse keni nevojë, zbatohet teorema e Pitagorës 3 herë. Herën e parë gjem të, herën e dytë gjem të, herën e tretë gjem të. Në të 3 herët, teorema e Pitagorës zbatohet direkt me gjetë hipotenuzën kur di katetet. Kaq kishte ushtrimi, pra vështërsi nuk ka, në koncept ka sepse do shkruash 3 herë teoremën e Pitagorës. Besoj që e kuptoni. Suksese! Atëherë këtu do merrni koncept, jemi pra te probabiliteti dhe po merrni 2 koncepte për probabilitetin. Së pari, ngjarjet e papajtueshme. 2 ngjarje A dhe B quhen të papajtueshme nëse nuk kanë asnjë rezultat të mundshëm të barabartë. Pra, barësia e rezultateve në ngjarjes A dhe barësia e rezultateve në ngjarjes B duhet të jetë me prerje boshe, pra barësitë A dhe B nuk priten. Me diagramën e venit, ngjarjet e papajtueshme testohen shumë thjesht duke i paraqitur, pra këtu është barësia A e ngjarjes A, barësia B e ngjarjes B dhe prerja të jetë boshe, kuptohet që kjo jashtë është barësia universale. Tani, në ushtrime me diagramën e venit do shikojmë raste se si testohet nëse 2 ngjarje janë apo nuk janë papajtueshme. Tjetër, në qoftë se 2 ngjarje ne dim që janë papajtueshme, pra na thot në ushtrim ose e kemi konstatuar ne që janë papajtueshme, atëherë vlen një formulë që keni të drejtë ta përdorni në zgjidhje ushtrimesh me probabilitet, që quhet probabiliteti i bashkimit të ngjarjeve, probabiliteti i ngjarjes A bashkuar me ngjarjen B, ose P A ose B, mund ta kemi edhe kështu për tekste, është i njëjti koncept, pra ngjarja A ose ngjarja B, është i barabartë me probabilitetin e ngjarjes A plus probabilitetin e ngjarjes B. Pra ne kemi të drejtë të mbledhim probabilitetet e ngjarjeve, por kujdes kur kemi konstatuar që ngjarjet A dhe B janë papajtueshme, pra janë si kjo situata këtu, që i korespondon kjo situatë këtu. Pjesa 2 që ndërhyn në këtë video, po për probabilitetin, është koncepti i probabilitetit me kusht nga eksperienca. Kjo është tema më e vështirë për nxënësit dhe në përgjithësi ju e anashkaloni, e lini anash sepse ju duket e bezdishme. Urojmë që t'jemi të qartë që ju ta kuptoni dhe mos t'ju ndodhi njëjti fenomen. Atëherë, probabiliteti me kusht si simbolik shënohet probabiliteti hap klap. Ngjarja A një vizë e tillë që lexohet me kusht, ngjarja B mbyllet klapa. Pra së pari drejtshkrimi i probabilitetit me kusht. Pra dhe herë probabiliteti i ngjarjes A me kusht B. Leximi. Koncepti. Atëherë, ky probabilitet është përkufizuar i tillë. Sa është probabiliteti, pra ti e duke gjetë probabilitetin që të ndodhë ngjarja A, kur dihet që ngjarja B ka ndodhur. Pra, ne kemi të sigurt që ngjarja B ka ndodhur, por sa është probabiliteti që kur ndodh B-ja, të ndodhi dhe A-ja. Në qoftë se ne ndryshojmë, kuptohet rënditjen, por për 2 ngjarjet A dhe B, kuptohet që tashmë lexohet probabiliteti i ngjarjes B me kusht A, pra garanci rënditja, do thot probabiliteti që të ndodhi ngjarja B kur dihet që ka ndodhur ngjarja A. Ose probabiliteti që të ndodh ngjarja B, koha e ardhshme, pra të ndodh kur dihet që do ndodh se s'bën ngjarja A. Ky është si koncept. Tani, ky probabilitet ka një formulë, kuptohet pa vërtetim,
Pra probabiliteti i A-s me kusht B në përushtrime gjendet sipas kësaj formule. Kush është formula? PA dhe B përmbi P në B-s. Këtu tani çfarë do ja udhëzim, se ju s'para e mbani më shumë tashmë formula, teorinë, që këtu poshtë te emëruesi i thysës, pra kemi thys, te emëruesi i thysës është gjithmonë ngjarja që është e dyta, e kushti që ka ndodhur, ajo që ka ndodhur, pra këtu poshtë është probabiliteti i ngjarjes që ka ndodhur. Kurse lart te numëruesi është PA dhe B-s. Pra PA dhe B-s që do gjendet ose do jepet në ushtrim varet nga situata. Tani, kuptohet që unë po e mbush pak, nëse ju keni P e B me kusht A, kuptohet duke e respektuar të është përsëri PA dhe B, ose PB dhe A sa është e njëjta gjë, përmbi P në A-s tani. Pra dallon ky probabilitet nga ky vetëm nga emëruesi i thysës, domethënë dhe rezultati. Tani këtu futet një gjë shumë e rëndësishme për ju, lidhja e ngjarjeve të pavarura që e keni të diskutuar në një video tjetër me probabilitetin me kusht. Atëherë, ndiqni me kujdes. Kemi thënë që dy ngjarje A dhe B quhen të pavarura nëse P e A dhe B-s është e barabartë me PA dhe herë PB. Në qoftë se ne pranojmë që ngjarjet A dhe B janë të pavarura, pra e dimë që dy ngjarje i kemi të pavarura, ose duhet të jenë pavarura, kushti, atëherë në vend të PA dhe B-s, ne vendosim PA herë PB. Pra ki formula e probabilitetit me kusht, shikoni këtu, unë thjesht në vend të PA dhe B, po vendos PA herë PB. Dhe si që shikoni, PB të thjeshtohen dhe arrim në përfundimin që PA me kusht B baraz me PA. Ky është një përfundim shumë i rëndësishëm që disa tekste e kanë të gatshëm, ne bëm një mini vërtetim dhe ju do ta përdorni këtë për testuar nëse dy ngjarje janë të pavarura. Pra në qoftë se probabiliteti i A-s me kusht B juve ju deli barabartë me P në A-s, pra ju deli barabartë me probabilitetin e ngjarjes që keni përpara, për ta mbajtur mend të strukturë, atëherë ju direkt thoni që kjo ngjarje A dhe B janë të pavarura. Pra një mënyrë e re për të zgjidhur ushtrime me ngjarjet e pavarura është që të tregoni që probabiliteti i A-s me kusht B është baraz me PA. Ngjarjet i keni të pavarura. Në ushtrime do pasojnë, në tutje do kuptoni dhe më shumë. Faleminderit. Atëherë në këtë pjesë do shikoni një informacion të përmbledhur teorik për kapitullin e vektorëve. Pjesa e parë jep konceptet bazë që do kemi për vektorin. Së pari, përkufizimi i vektorit. Vektori ka dy përkufizime. Një përkufizim thot kështu: vektor quhet çdo zhvendosje paralele. Çdo thot, në qoftë se mendojmë pikën A, e cila zhvendoset paralelisht dhe përfundon në pikën B, atëherë të gjithë segmenti që përshkruan në pika A për të arritur te pika B, duke treguar dhe drejtimin, paraqitet simbolikisht me këtë që kemi në figurë dhe quhet vektori AB. Por, vektori mund ta gjeni edhe në një përkufizim tjetër. Çdo segment i orientuar quhet vektor. Çdo segment i orientuar quhet vektor. Çdo thotë, nëse kam segmentin AB, fillimisht të pa orientuar, por vendos ta orientoj, çdo thotë ta orientoj, që njërën pikë të segmentit A të quhet fillim dhe pikën tjetër mbarim, pra ky është orientimi, atëherë ky segment i orientuar nuk thirret gjatë segmenti i orientuar, por shkurt vektor. Atëherë, për të treguar vektorin, ne përdorim me marrëveshje
shenjën e shigjetës, si që themi, rëndom, që është normalisht shenja e vektorit, të vendosur mbi fillimin dhe fundin e tij lart. Pra, ndërsa segmenti i paorientuar themi është segmenti AB ose BA, tek vektori kjo gjë nuk funksionon. Te vektori detyrimisht A-ja, që është fillimi i segmentit orientuar, do jetë e para dhe B-ja e fundit ose e dyta. Dhe lart vendoset shigjeta. Pika e fillimit quhet origjinë e vektorit, pra A-ja në figurë. Ndërsa pika e mbarimit quhet ekstremitet ose skaj i vektorit. Vektorin shpeshherë mund ta gjejmë të shënuar edhe me një shkronjë të vogël me shigjetën e tij sipër, pra me vektorin lart. Çfarë do të kuptoni në këtë rast? Në këtë rast duhet kuptoni që ju nuk e dini fillimin dhe fundin e vektorit, pra origjinë, ekstremiteti nuk është përcaktuar, por ekziston një vektor i cili e ka emrin vektori A me A të vogël, dhe nuk lejohet me shkronjë të madhe. Tani, me sa tham, duhet kuptojmë elementet e vektorit, pra nga se përbëhet vektori. Vektori, tham, është segmenti orientuar. Spari, vektori është segment, por segmenti është i orientuar. Do me thënë, vektori ka gjatësi, se segmenti ka gjatësi, kemi thënë ju. Kështu që gjatësia e segmentit AB do t'jetë dhe gjatësia e vektorit AB. Shpeshherë ju do ta gjeni edhe me emërtimin moduli i vektorit AB. Pra moduli i vektorit AB është vetë gjatësia e vektorit AB. Po përveç gjatësisë, vektori ka dhe drejtim. Ç'është drejtimi i vektorit? Duhet që në përgjithësi t'ju jap konceptin e drejtimit. Në qoftë se unë marr një gjysmëdrejtës në plan, një gjysmëdrejtës, ajo gjysmëdrejtës ka një drejtim. Ç'do me thënë? Në qoftë se marr gjysmëdrejtën A, atëherë gjysmëdrejtësa A na tregon ne që fillon në origjinën e saj, që është kjo pikë, që mund ta quajmë pika M, dhe e tëra shtrihet në këtë anë. Pra ky është pikërisht drejtimi i gjysmëdrejtës. Me marrëveshje, në qoftë se dy gjysmëdrejtësa janë paralele, atëherë kanë të njëjtin drejtim. Pra, ekziston koncepti i drejtimeve të njëjta. Kujdes, jo të barabarta, se nuk janë numra. Drejtimi, koncepti i drejtimit do të thotë, pra ky që thash i gjysmëdrejtës, dhe ju nuk mund thoni drejtime të barabarta, por drejtime të njëjta. Në qoftë se dy gjysmëdrejtësa janë pra në këtë janë paralele, edhe i herë, gjysmëdrejtësa A dhe gjysmëdrejtësa B, dhe që të dyja shtrihen në të njëjtën anë të gjysmëplanit që formohet nga bashkimi origjinave të tyre, atëherë këto gjysmëdrejtësa kanë drejtim të njëjtë. Tani, në qoftë se dy vektorë janë në këtë pozicion, pra janë në dy gjysmëdrejtësa me drejtim të njëjtë dhe vektorët themi që janë me drejtim të njëjtë. Por, dy gjysmëdrejtësa mund të jenë paralele, siç është gjysmëdrejtësa C dhe D, por po t'i bashkojmë origjinat, njëra ndodhet në njërin gjysmëplan, tjetra në gjysmëplanin e kundërt. Atëherë dhe vetë gjysmëdrejtësat në këtë rast quhen gjysmëdrejtësa me drejtime të kundërta. Në qoftë se kemi dy gjysmëdrejtësa që nuk janë paralele, pra janë prerse, quhen gjysmëdrejtësa me drejtime të ndryshme. Atëherë, kur vektorët janë paralel me gjysmëdrejtësa me drejtim të njëjtë, pra themi shkurt që vektorët kanë drejtim të njëjtë. Kur vektorët janë në dy gjysmëdrejtësa me drejtime të kundërta, themi që janë me drejtime të kundërt. Dhe kur janë jo paralel, automatikisht janë me drejtime të ndryshme. Pra vektorët mund të jenë me drejtim të njëjtë, me drejtim të kundërt ose me drejtim të ndryshëm. Tani, në qoftë se dy vektori janë paralel dhe me drejtim të njëjtë, pra janë paralel dhe në situatë, për shembull këtu marrim dy vektor, atëherë në qoftë se dhe gjatësit i kanë të barabarta, thuhet që vektorët janë barabartë, pra futet koncepti i barazimit vektorëve.
Dy vektor quhen barabartë në qoftë se plotësojnë njëkohësisht dy kushte. Një, kanë drejtime të njëjta, dy, kanë module ose gjatësi barabarta. Vektor të kundërt. Në algebrën e vektorëve ekziston koncepti i vektorit kundërt. Dy vektorë quhen të kundërt në qoftë se gjatësinë e kanë të barabartë, por drejtimet i kanë të kundërt. Për shembull, në figurë vektori AB dhe vektori BA janë vektorë të kundërt. Këto kanë të njëjtën gjatësi, por vektori AB e ka drejtim nga A-ja në B, ndërsa vektori BA nga A. Janë mbi të njëjtën drejtës, në rasti veçantë, kur vektorët janë mbi të njëjtën drejtës, janë o me drejtim të njëjtë o me drejtim të kundërt, me marrëveshje dhe drejtëza është paralele me veten e vet. Atëherë, vektorët e kundërt, pra vektori AB dhe vektori BA, gjatësitë i kanë barabarta, mos harroni, por nuk kanë drejtime të njëjta, por kanë të kundërta. Kjo shenjë gjendet në tekste të ndryshme, nënkupton një shigjet lart, një shigjet poshtë që vektorët i keni me drejtime të kundërta. Vektori 0. Vektori 0 është ai vektor që s'ka drejtim, ndërsa gjatësinë e ka 0, që do thotë vektori 0 është pika në plan. Në qoftë se ne marrim origjinën e vektorit pikën A dhe si ekstremitet të vektorit po pikën A ose pika B po thitet me pikën A, do thotë ne nuk e kemi caktu akoma drejtimin. Se drejtimi caktohet në momentin kur pika A do zhvendoset. Atëherë çfarë drejtim zhvendosje merr pika A, ai është drejtimi. Tani pika A nuk po zhvendoset, pika A po thitet me pikën B, me marrëveshje ky është vektori 0. Pra vektori 0 nuk është 0 si numër, është pikë në gjeometri, por gjatësia moduli pra është numri 0. Në algebrën e vektorëve gjeni edhe një koncept tjetër që është koncepti i vektorëve bashkëvizor. Në qoftë se dy vektorë janë paralel, atëherë ato janë bashkëvizor. Por në qoftë se dy vektorë janë paralel, automatikisht kanë o drejtime të njëjta o drejtime të kundërta. Pra, vektorët kur janë me drejtime të njëjta janë të tillë, ndërsa kur janë me drejtime të kundërta, A-ja, B-ja, C-ja janë në këtë situatë. Qofshin me drejtime të njëjta, qofshin me drejtime të kundërta, vektorët quhen bashkëvizor. Pra fiksojeni bashkëvizor do thotë që janë paralel, ose rasti veçantë shtrihen mbi të njëjtën drejtës. Se me marrëveshje edhe mbi të njëjtën drejtës quhen paralel. Tani, në qoftë se kam një vektor A dhe e shumëzoj vektorin A me një numër K, dihet nga cikli nënvjeçar që kur K-ja është pozitive, vektori K her A është me drejtim të njëjtë me vektorin A. Dhe në qoftë se shumëzoj me një K negative, vektori K her A është me drejtim të kundërt me vektorin A. Por, si për K pozitive, si për K negative, vektorët janë paralel. Prandaj, edhe vektori K her A për K pozitive dhe ky për K negative janë paralel me vektorin A, kështu që themi në çdo rast vektorët janë bashkëvizor. Pra, kur shumëzojmë një vektor me një numër të ndryshëm nga 0, automatikisht marrim vektor bashkëvizor me vektorin A. Por, si rrjedhim edhe këto dy vektor, pa tjetër që janë bashkëvizor, sepse dhe këto janë paralel. Tashmë, masi merret koncepti i vektorit, pra ç'është vektori, natyrshëm që avancohet duke shkuar tek veprimet me vektor. Veprimet që kemi të drejtë të kryejmë me vektor. Veprimi i parë, mbledhja e vektorëve. Vektorët mblidhen. Kur mblidhen dy vektor, rezultati del përsëri vektor. Dhe nxënësi kur mbledh dy vektor, është i qartë që është duke gjetë një vektor të tretë. Atëherë, për të mbledhur dy vektor ka dy rregulla bazë që janë rregulli i trekëndshit dhe rregulli i paralogramit. Ti sqarojmë të dy rregulla. Në qoftë se kemi dy vektor A dhe B
dhe i pozicionojmë që t'jenë njëri pas tjetrit, pra të kumbaron vektori A të filloj vektori B, origjina e vektorit B po thithet me ekstremitetin e vektorit A, vektori shumë është një vektor i tretë që len duke bashkuar fillimin e vektorit A me fundin e vektorit B. Ky me ngjyrë këtu është vektori A plus B. Vektori në fizik është zhvendosja. Atëherë që ta kuptoni këtë mbledhje vektorësh, do thot, një pikë ose një trup është zhvendosur nga pika fillestare, që po e quajmë pika A, ka shkuar diku në pikën B. Më pas, po ky trup është zhvendosur nga pika B dhe ka ardhur në pikën C. Të gjesh shumën, do thot, të gjesh zhvendosjen finale të këtij trupi, atëherë logjika, trupi ishte në pikën A dhe pas dy zhvendosjeve përfundojnë në pikën C. Atëherë zhvendosja e tretë, pra vektori A zhvendosje, dhe zhvendosja e tretë është vektori AC. Prandaj themi A plus vektorin B jep vektorin C. Jo t'i mbledhim si segmente siç ndodh duke mbledh gjatësitë e tyre. Po me rregullin e paralelogramit, qofse ky është vektori A dhe ky është vektori B, unë shikoj që vektoret i kam me origjinë përbashkët. Pra nxënësi, kur do t'i mbledhë vektoret me rregullin e paralelogramit, i vendos me origjinë përbashkët. Si vendosen me origjinë përbashkët, duke zhvendosur njërin që të pozicionohet tek origjina e tjetrit. Atëherë në këtë rast do ndërtohet një paralelogram i cili ndërtohet sipas parimit që nga kulmi, nga skaji i vektorit A, hiqet paralelja me drejtën ku shtrihet vektori B. Pra hiqet paralelja me vektorin B, shkurt. Dhe nga skaji B i vektorit B, paralelja me vektorin A. Pra, kjo është njëra paralele, pra këto janë paralele, dhe automatikisht të dy paralele priten. Bashkohet fillimi, origjina e dy vektorëve me pikprerjen. Dhe ky vektori është vektori A plus B. Për shembull në fizik, kjo metodë përdoret kur mlidhen forcat. Në qoftë se vektori A është forcë dhe vektori B është forcë dhe këto dy forca zbatohen mbi të njëjtën pikë, por kanë drejtime të ndryshme, pra dhe madhësi të ndryshme, atëherë ne i mbledhim forca rezultante, siç thuhet atje, është F1 plus F2, automatikisht i mbledhim me rregullin e paralelogramit. Por vektorët edhe zbriten dhe shumëzohen me një numër dhe plot veprime tjera që do i pasoj me një video tjetër. Faleminderit.